Ne kina përmendur në mësimet e kaluara se devja e bekuar e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilën çdo kush mundohej ta kap edhe ta fut në shtëpinë e tij që të ketë fat ta pret Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij, të jetë musafir i dërguar i Allahut në shtëpinë e tij. Pra devja, siç tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, lenja, se ajo është e urdhëruar. Pra devja u ndal, siç edhe e përmendëm, në një vend ku ensarët apo medinasët më herët, medinasët i thanin hurmat e tyra ati. Shumë ma konkretisht, ai vend ka qenë si pronë e dy jetimave. Dy jetima. Si kujdestari këtyre dy jetimave ka qenë një shok i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që quhet Es'ad bin Zarara. Ki Es'ad bin Zarara, edhe para se me ardhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, para se me bëhë shprënguljen, ki këtë vend e kishte shpallur si faltore. Ati në atë vend ai falej, po ashtu edhe muslimanët tjerë faleshin aty. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u njoftu për një gjatë të tillë, edhe pyeti normal Muhammedi alaihi wasallam se vendi i kujt është ky. I treguan se është i dy jetimave, por kuptohet ka qenë edhe një vend i pa përpunum. Të gjithë njerëzit, apo të gjithë fshatarët, apo medinasët, punët e tyre i kryenin në atë vend. E keni parasysh fshatarët, për shembull, në një mejdan, e zgjedhën edhe aty, për shembull, çdo kush i kryen punët e veta. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thiri ato ditëgjem, edhe hyni në bisedë për ta ble prej atyne. Jo me dhunë. Ata i than, oj, dërguari Allahut, na me plot zemër ta japëm. Nuk bëhet fjalë për ne se a do ta japëm, apo sa do të kushtoj. Ne atë e japëm për hirë të Allahut Xhelashanuhu. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk deshti që ta merr prej tij në ashtu. Dhe me çdo kusht Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kërkoi prej tyre që ata ta caktojnë një çmim. Transmetohet se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam atë vend e ka ble për 10 dinar. Kuptohet 10 dinar të asaj kohë. E më një transmitim tjetër përmendet, thot ai i cili i dha ato 10 dinar se Muhammedi alayhis salam nuk ka pas. Mund të shkojnë ndërmend se kush i ka dhënë ata. Ai ka qenë Ebu Bekri. Ai i cili flijon të çdo gjë për Muhammedin sallallahu alayhis salam apo për Allahun xhalla xhelalu. Flijoi familjen e vet, pasurinë e tij, shërbetorët që i kishtë të vetët, të gjitha gjërat i flijoj, po më në fund edhe kur mbrini në Medine, edhe aty më njëherë i pari ishtë ai që flijoj. I dha parat për xhamin, dhe o thamë të bëhat vakuf. Kjo është më një transmitim tjetër. Kështu që vendi u ble, nga ana e muslimanëve, kuptohet nga ana e shtetit islam vakuf, edhe në islam, nëse diçka për shembull për hir të Allahut xhaleshanuhu e bën, nuk ke të drejt më ta përmendish se unë jam këtu ai që do të kolliten për shembull, apo që do të jetë fjala ime vendimtare, nuk ka punë atë.
Atëherë, ajo nuk është vakufë.